Banka e Shqipërisë është e vetme në përpjekjet e saj për të vënë në lëvizje ekonominë. Kryer redaktori e revistës Monitor dhe administratori i Konfindustrisë thonë se vendimi i fundit i bankës për të ulur normën e interesit është shprehje e shqetësimit të saj të rritur për ekonominë. Ishte një mesazh i fortë që Banka e Shqipërisë është e shqetësuar që situata nuk shkon mirë. Në fakt ajo që tha Banka e Shqipërisë është vetëm konfirmimi i shifrave që tashmë kanë dalë. Ne kemi për herë të parë një rënje të konsumit që nga fillimi i viteve 2000, që nuk ishte ndodhur asnjëherë, pavarësisht se kemi një rritje ekonomike, njerëzit nuk po konsumojnë. E dyta, kemi një inflacion të ulët, që pavarësisht se thuhet që inflacioni është për shkak të faktorëve të importuar, ka të bëjë është i lidhur direkt dhe me një rënje të konsumit në vend. Dhe e treta, kemi një ngadalësim të vazhdueshëm të kreditimit të ekonomisë. Megjithëse në herë të përsëritur Banka e Shqipërisë ul normat e interesit dhe ka çuar në nivelin më të ulët historik sot, praktikisht në praktik neve nuk shikojmë që kemi rritje të kërkesës për kreditim. Për krah bankës ata kërkojnë që të ketë masa konkrete nga qeveria në veçantë në përmirësimin e klimës së biznesit. Ka një mungesë besimi dhe një mungesë kërkese në ekonomi dhe kjo është shumë e rëndësishme dhe shumë shqetësuese dhe qeveria duhet të ndërgjegjësohet dhe ta pranoj këtë. Janë institucionet e tjera ato që duhet të pranojnë realitetin. Në përreshtat e guvernatorit lexoj edhe një mesazh i fort për qeverinë, domethënë përreshtat e fundit të mund të lexoj, që kërkonte që të përmirësoj klima për biznesin dhe të vazhdoj me reforma strukturore. Për më tepër, Liperi mendon se ambienti me norma të ulta interesi mund të bëhet i rrezikshëm nëse nuk shoqërohet me reforma nga politikë bërësit. Nga ana tjetër, sipërmarrjet kërkojnë të luftohen monopolet. Këto po sjellin kërkesë të ulët në treg sipas Buxhukut. Ekonomia e Shqipërisë praktikisht dhe fatkeqësisht përfaqësohet o nga tregje strategjike të mbyllura monopol me licenca shtetërore dhe oligopol, ose në mas të madhe tregje të cilat funksionojnë në kushtet e monopolit faktik. Përfaqësuesi i Konfindustrisë mendon se për vendin nuk ka mosgjedhje të thjeshta. Të realisht duhet hapim tregjet, e dyta duhet liberalizojmë realisht edhe tregun real të mallarve dhe shërbimeve, edhe tregun financiar, duke përfshirë brenda të bankar, duhet të prodhojmë stimuj të tillë fiskal, të cilat ne praktikisht do t'ia paraqesim qeverisë për të qenë të paktën të barabartë me vendet e tjera të rajonit përsa i përket barrës fiskale, duhet kërkojmë përmirësimin e klimës biznesit në mënyrë që të shpresojmë për thithjen e investimeve dhe rritjen e interesit për investim. Konfindustria ka përgatitur një paketë propozimesh për qeverinë, ku kërkon disa ndërhyrje që lehtësojnë sipërmarrjen dhe rrisin konkurrencën në treg.